Dëmtimi i godinave të banimit mund të shoqërohet edhe me incidente. Një episod i tillë ka ndodhur ditën e djeshme në lagjen numër 12 të qytetit, në rrugën Adria, në kryqëzim, ku nga streha e një pallati janë shkëputur disa copa betoni, duke rrezikuar kalimtarët e rastësishëm. Pas denoncimit të qytetarëve, kjo hapësirë është rrethuar nga policia bashkiake për të shmangur probleme të mëtejshme. Megjithëse ngjarja është regjistruar pas ditën e djeshme, shëriti vendosur vazhdon të qëndrojë pasi nuk janë marrë masa për riparimin e dëmit. Nga ana tjetër, duhet theksuar që kjo nuk është e vetmja godinë me këto probleme në Durrës. Edhe në institucionet shtetërore mund të identifikosh lehtësisht muret të amortizuar, nga të cilët shkëputen copa duke dëmtuar her pas here automjetet e parkuar apo duke vënë në rrezik kalimtarët dhe vetë komunitetin.